Moskon Hax e me thonë dikush shkojnë haq, me lanë një borç atje e borçin tem këtu nuk për ka dërt. Haqë që i pranuat e robit e ka vesh një shpërblim, ajo është gjenneti. Kur qëkesh në haq atje me ste dhe me zotit ta, por para se me shku në haq atje me ste dhe me së rëbëve tu, këto rëbëve të zotit, këto. Spastrou me ta, lyp halal prej tyne, laja o borçet nëse i ki. Sepsa demi kur zbriti nga qilin tuk, nga gjeletin tuk, o nda prej haves e lypa i këta, e lypa i këta, e dikur e zateten në Arafat. E është quajtur Arafat. La ilaha illallah. Për atë haqjit, ash është beçan këtu fjallë për haqjit, ash ma shumë. Haqjit, do të falenduru Zotin shumë, që ka muzë Zotin me shku. Dhe më së ndani pe i gojë, alhamdulillah, alhamdulillah, që Allah o ka më ndësu. Në ndë, hakin që e keni me së rëbëve, lane para se me shku të Zotit. Hakun që e keni me së rëbëve. E që i bie, lypë një halal pe njani tjetër. Nëse kemi hinë hak dikujna me fjallë, a me vepra, nëse kem dikuj bërç për njerëzve, lypja halallin nëse s'kem mundësimja këti borçet, mos shkon haq, e me thonë dikush shkojnë haq, me lanë një borç atje e borçin tem këtu nuk për ka dërt. Sepse ne pësynojmë diçka në fund krej që e kanë fillim me u këthyje prej haqit me haqit e prënua. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka thonë për haqin e pranuar lejse lehu gjeza un illa l'gjenne, haqi që i pranuat e robit e ka vesh një shpërblim, ajo është gjenneti. Kur qëkesh në haqë atje me ste dhe me zotit ta, por para se me shku në haqë atje me ste dhe me së rëbëve tu, këto rëbëve të zotit, këto. Spastrou me ta, lyp halal prej tyne, laja o borçet nëse i ki. E ati kur që kështë zotit, thu zotit jem ka marrë vendin ku tim keftu. Arafat është ajtë. La ilaha illallah, Arafat. Ta shleqyrë në detaje e si jemi këtë vend në kohën në majtë dertë gjatë, pse quhet Arafat, prej kohës e Ademit alejhi selam kanë thonë quhet Arafat. Prej Ademit, sepse Ademi kur zbriti nga qilin tuk, nga gjenetin tuk, o nda prej haves e lypa i këta, e lypa i këta, e dikur e zateten në Arafat. E është quajtur Arafat. La ilaha illallah. Arafat është ajtë. Aty në Arafat shfrëzojë. Kohën dhe vendin, dhe të regaj zotit tënë, e hajë din ma mirë se ti, se të njëhë ma mirë se ti vetën, por të thuj zotit tënë, o zotit jenë, unë i kam ka gjvite, veç ti e din, sa gjunahe i kam ba. Askush në dënja nuk e din, pas ti vetë se din, se dhe ti ke harru, zotit jenë ka marë me kusure, plët, plët, plët. Me gjunahe, je mundu mi kry farzë këtua mi ik harameve. Ama prap këm kusure shumë, zotë jam posh malnim tane, mësëm këthe në vendin tem, pa ma prunu haqin, e pa ma prunu këtë pëndim e pa më falë, ja në bëllalim. Kjo është shumë rëndësi. Mes te edhe zotë të tënë krej që ka ki. Haqë është ajë. Ajo është vendi më i bekuar. Ajo është vendi më i ëmbël, më i shtrejt. Ajo është vendi ku rahmeti Zotit bëret më shumë se çdo vend tjetër në botë. Haxhi është ai. Atje një sevap, një gjerni namaz e kije sa 100.000 namaze që gjami nda për vendet tona tjera. Ja, qabës.
Ati edhe gjumi haxhiut, e lodhja haxhiut, e fjetja haxhiut, e buka që janë haxhiut, krej që a ban haxhiut i shkruhen fi se bililat. Prej kur të njësët këtu dhe derit këthejnët. I pa dhe të krej. Andaj pa esnu me sober, se gati pe përfondoj më s'ju lodhësh, më s'ju maj shumë, pa esnu moshnu me sober. Thuj, am shënohet, kujtohet, am shënohet kjo fi se bili la se vapu, edhe 7 sahat, ne isha që të koka pak zhege, pak lakte, pak tiruna, kuta dihune, po masiko ka pun se vapi, po dërej. Haji ka nevoj për sabër. Për sabër. Zatën dini ka nevoj për sabër krejt. Krejt dini ka nevoj për sabër, përveç anti ka nevoj haqiju për sabër. Haqiju ka nevoj me ila o hal o përshëndet me këta familjarë, mësë mërë më me ta, leja Zotit. Zotit jam ty t'i lashëndorë. Tut jam ty t'i lashëndorë. Unë, po vetë të atje. Dhe mësë mërë me ta, jale Allahu ta zëvë gjelë. Haqiju ku është sikur se mjallë ta, apo se kërsa e qërshia që qitët asaj tortës. O është kulminacioni i imanit e islamit. A të mblidhën krejt. Dhe me të se kërsa dhe pletësa në robi krejt dinin e vetë krejt islamin. Dhe se kërsa e fëtë zotit dhe të zotit janë. Onë që mujta me ba, bana. Zotë jenë tash kur do që jenë urdhërë ërë, më marë muë, më marë, në shku të zotë, se këna me dhe, mirë se vjenë, unë jam i gatshë. Ma mundësëve dhe këtë haqë me kry, ma mundësëve marë këtë vend, zotë jenë kur do që ti mu mërë, më gajnë më kështë. Vetë që të haqë pra në marë, ja rapë e gajnë.